Një lajm shumë I mirë për të gjithë artistët tanë të cilët kanë dëshirë të performojnë në Australi. E para për tyre ishte Nora Istrefi dhe është ky një super lokacion I cili po merr vëmendje edhe prej mediave australiane. Për detaje më të thellshme se për çka kam fjalën e kuptojmë bashkë në materialin e vjem. Diaspora mbetet një shtyllë që lumë ne që e kemi. Për çka do përfshirë estradën, pa ta nuk do të mund të bënim. Tashmë është e ditur që sezonet e këngëtarëve me koncerte në Shqipëri, Kosovë dhe Maltëzi janë kryesisht të përqendruara për gjatë muajve të nxehtë të verës. Për pjesën tjetër të vitit, agenda është gjithnjë e mbushur me koncerte në Zvicër, Amerikë e Gjermani. Për t'u gjendur sa më afër bashkëkombësve që duan të çmallen në një formë ose tjetrën me vendlindjen. Por është një komunitet shqiptarësh 10 mijë kilometra larg ku ko pas kohe artistët marrin rrugë përkundër udhëtimeve të gjata. Kontinenti Australisë ndër vite ka mirëpritur estradën shqiptare në festa e organizime të tjera. Australia shpesh ka qene preferuara e VIP-ave ku nuk kanë munguar as rekordet e të ardhrave nga bashkëkombësit do lirë, jo vetëm për një, por për disa artist. Po interesant është edhe një puna e bakshishëve, a? Jo, e bakshishit po, është në Australi, dhe me thënë. Në Australi që për një natë kemi marrë për mi $30,000. Qka jetë të thonë? Drejt këti kontinentit të largët, mori rrugë së fundmi edhe këngëtarja Nora Istrefi. Në nivellet organizimit, pritjes dinjitoze, eventit dhe mbulimit mediatik, gjithçka ishte ndryshe dhe kjo jo rastësisht. E tëra ishte në nivellet më të mira fal menaxherit Fuad Hoxha, I cili është I vendosur prej disa vitesh në cepin më jugor të Australisë, kryeqendrën e zonës Adelaide, njëherësh qyteti 5 më I madh I kontinentit shtetë. Turi I koncerteve të Norës mori vëmendjen e medjave cilat atje intervistuan këngëtarën bashkë me Fuadin mbi këtë koncert për shqiptarët e shumë të Australisë. Faleminderit Fuad për organizimin dhe të gjitha përpjekjet e mëdha. Si ishte spektakli dhe sidomos në krahasim me Europën? Po e shijoj këtë kohë në Australi, është ndryshe. Në Europë njerëzit janë më të ftohtë, këtu janë shumë të mirë. Gjëja e parë që më pëlqeu. Po ashtu moti është shumë I mirë. Shteti është gjigant, është ndryshe. Mund ta ndjej atmosferën. Çka më pëlqeu ishte gjumi. S'kam bërë shumë gjumë, sepse është zonë kohore ndryshme nga vendim, por po mësohem. It's my first time here. Është hera ime parë këtu. Në Melbourne ishte shumë mirë. Turma ishte shumë elektrizuar. Vendi është shumë I mirë. Të njëjtën e pres edhe këtu, jam me të vërtet e emocionuar. Me Norën nisëm barë organizimet të ndryshme nga ato që shpesh kemi parë, në ambiente dinjitoze, larg nga lokacionet e dikurshme, përvoja ishte paharuar, si për këngëtarën në turën e saj të parë, ashtu edhe për të pranishmit. Planet e Fuadit nuk mbarojnë me kaqë. Gjatë muajve të verës, pritet hapja një klubi që do t'i shpeshtoj në numër shkuarjet artistëve shqiptar, këngëtar të plot zhanreve, për shijet e të gjithve që kanë mall për atë dheun, janë të mirë pritur dhe vinë së shpejti. Eventet që kanë munguar shqiptarëve të Australisë më në fund pëndodhin. Ky është vetëm fillimi.